Sot në jetën tonë parlamentare, gjykata kushtetuese ka shënuar një momentum të ri. Një momentum i cilin i bën thirrje lëvizjes vetëvendosje të reflektoj mbi sjelljen e saj në Kuvendin e Kosovës sa i përket konstituimit të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Tashmë është e qartë që gjatë kësaj periudhe, në një mënyrë apo në një tjetër, është abuzuar me rregullat parlamentare nga kryesuesi i kësaj seance, duke na imponuar vendimin në mënyrë të jashtëligjshme, në mënyrë kundërkushtetuese, një votim pra sa i përket komisionit për votim të fshehur. Sa i përket çështjes së këtij vendimi do të flas edhe kolegu im përparimi nga Partia Demokratike e Kosovës, mirë po konsiderojmë dhe shpresojmë që tashmë lëvizja vetëvendosje do të reflektoj dhe së bashku do të arrijmë në një kompromis që ta nxjerrim vendin nga kjo situatë e krijuar, që në fakt ishte edhe një angazhim i madh i lëvizjes vetëvendosje gjatë kësaj periudhe që të mbesin pra në propozimet e tyre. Ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike, edhe para se me dalë ky vendim, jemi sill konform kësaj situate që tashmë ka kriju gjykata kushtetuese me vendimin e saj që doli mbrëm. Pra ne e kemi thënë në vazhdimsi që nuk ja kemi mohuar në asnjë rrethon të drejtën për propozim partisë së parë për ta propozuar kryetarin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Mirë, po meqense se nuk ka shumicë parlamentare që drejtohet nga lëvizja vetëvendosje, është thjesht partia e parë pa pas shumicën parlamentare që duhet 61 deputet, atëherë edhe gjykata e thotë qartë që duhet të ketë kompromis dhe konsensus sa i përket zgjedhjes së kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Gjë një gjë të tillë lëvizja vetëvendosje e ka refuzuar në vazhdimsi. Ne shpresojmë që lëvizja vetëvendosje të reflektoj pas krijimit të këtij momentumi të ri, të kësaj situate të re që ka krijuar gjykata kushtetuese, dhe shpresojmë që pa pas nevojë të shkohet në 30 ditë, të arrijmë ta konstituojmë Kuvendin, ta zgjedhim kryetarin e Kuvendit të Republikës së Kosovës, të zgjedhim nën kryetar ashtu siç e thotë rregulloria dhe Kushtetuta e Republikës së Kosovës, dhe pastaj të hyjmë në fazën e themelimit të qeverisë së re të Republikës së Kosovës. Qëndrimi unik Partisë Demokratike të Kosovës e përfaqëson kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Çështjet e tilla janë diskutuar në forumet e Partisë Demokratike të Kosovës, pra edhe çështjet e koalicioneve. Ne qëndrojmë prapa asaj ide që Partia Demokratike e Kosovës duhet ta krijojë një qeveri që do të udhëhiqet nga kryeministri Bedri Hamza, por kjo është më e rëndësishme se gjitha të tjerat, e cila e preferojmë që të bëhet me partitë që në mandatin e kaluar kemi qenë pra në opozit, pra me Lidhjen Demokratike e Kosovës dhe me Aleancën për Ardhërinë e Kosovës. Vendit i duhet një qasje e re, vendit i duhet një qeveri që e nxjerr nga kriza, vendit i duhet një qeveri që e nxjerr nga sanksionet. Pra nëse vazhdojmë rrugën e njëjtë me ata që kanë sjellë vendin në 4 vite në këtë situatë, pra nën sanksione, nën masa të Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund të presim rezultat ndryshe. Pra pavarësisht unë mund të kem mendim ndryshe, përparimi mund të ketë mendim ndryshe, Enveri ndryshe, mirë po ne kemi qëndrim të qartë të Partisë Demokratike sa i përket. Secili qëndrimi kujt tjetër është individual, sepse tash qëndrimi, unë mund ta kem një mendim ndryshe, zotëriu mund ta kenë një mendim ndryshe, mirë po qëndrimin e Partisë Demokratike e kemi të qartë. E ka bërë të qartë kryetari i saj, zoti Krasniqi, dhe kandidati që kemi pas për kryeministër, që është një ditë pas zgjedhjeve. Pra në këtë rast ne ato që kemi thënë për lëvizjen vetëvendosje, të bëmë ato këtyre për 4 vite, nuk i kemi thënë sa për t'i thënë, mirë po i kemi thënë sepse besojmë që janë të vërteta. Prandaj sot nuk mundemi me bëni një kapërcim që është madh, me thonë ngomë se nuk o kanë qashtë keq që shkëna menu. Prandaj mendoj që dëmet që i kanë bë vendit gjatë kësaj periudhe që i kemi theksuar në vazhdimsi janë aktuale dhe janë të paevitueshme. Prandaj qëndrimin e Partisë Demokratike e përfaqëson kryetari i saj legjitim që sapo e kemi zgjedhur zoti Krasniqi. Kushdo tjetër, mund mos pajtohem me të, apo ky, apo ai tjetër. Mirë, po është qëndrim zyrtar i Partisë Demokratike të Kosovës. Faleminderit.